Fillimisht desha e Zërit të Amerikës t'ja uroj këtë jubile shumë transfikshëm, më konsideroj se jubileu i Zërit të Amerikës nuk është vetëm i kësaj shpije, as i shëbeve, por i gjithë botës edhe gjithë neve, sepse dihen parimet e Shtetet të Bashkuara të Amerikës mi demokracinë, mi drejtat e njeriut dhe veçmas në këtë dim për një shqiptar ka rëndësi të veçantë ky jubile, sepse kujtoj se gjatë gjithë këtyre 70 vjetëve Zëri i Amerikës ka qenë një zëri i cili shqiptarët ka pas për qëllim të emancipojnë dy drejtime, politikisht dhe shpirtërisht. Kjo ka rëndësi veçmas për ne shqiptarët e Kosovës, ku Zëri i Amerikës, them tash, në fund viteve 80 dhe në fillim viteve 90, ka luajtur një mision edhe ma transishëm se sa këto dyat, sepse nga ka mosu drejt për drejt forcimin e levizës shtetë formusë dhe shtetë ndërtuse, rrethonat kur Serbia e okupoi Kosovën dhe soli një terë informativ, në kohën kur na u përsaktum që të për levizjen tonë shtetë ndërtuse me themelim e levizës demokratike të Kosovës, Zëri i Amerikës ishte i vetmi i cili bartë këto mesazhe, pa Zërin e Amerikës dhe disa mediume tjera vërpë jam i përndohur cileve ne do të falimderojmë gjithmonë, misioni jonë dhe puna jonë do të ishte ndoshta shumë i kufizume, bili-bili në disa vende fare nuk do të përtonte, sepse ishte Zëri i Amerikës jo vetëm kuvendin e parë të lidhjes demokratike, por në përgjithësi edhe veprimet që do t'i bëhen ma vonë, dikur i kon 7 shtatori, dhe në përgjithësi gjitha jo levizje shtetë nërtuse, deri të lufta e fundit, Zëri i Amerikës ka qenë anën tonë. Dhe unë kujtoj se këto është edhe misioni shumë i madh i Zërit i Amerikës dhe bota shqiptare për këtë do të jetë mirë njofës këti mediumi. Unë mendoj se Zëri i Amerikës edhe mas gjitha saj, mas fitores tonë, cilë na duhet i falendurën shumë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe rolit përgjithësit e Evropian në përndimorëve në këtë drejtim, ka luajtur një rëndësi edhe në implementimin e kulturës demokratike, veç mas pas protektoratit ndërkombëtar në Kosovë, dhe mendoj se që sot dhe gjatë ditën duhet luaj dhe Zëri i Amerikës edhe ma të tjetë do të mjetit një zë shumë i rëndësishëm për një shqiptarët.